Pra, në fund fundit ju, personalisht, nuk e shirë si një mbështetje për Tiranën, për qeverinë e Tiranës, një mbështetje për Shqiprinë dhe për rolin që ajo luan në rajon pikrisht mbledhjen në këtë moment të këti takimi? Thash, kjo është një gjë pozitive dhe në këtë kohë, kur palët në botë po kryohen dy strukturat të më dha fuqie, njëra është briksi dhe tjetra janë strukturat e vjetra që kanë qeverisur këto 30 vjetë, apo dhe në kohën e luftës të fëtot njërë anë që në basë luftës, në basë rënjës bashkimi sovjetik nge lje vetme në strukturën qeverisët të botës, pa të cilën askush nuk mund të bënd të do të ndojnë gjë, po ata përseri nuk mund të realizoni dhe të bënd një shdojgjë që deshin. Dhe të ashim pas luftës në Ukrajin, ka filluar të kryohen dy strukturat të mëdha globale fuqie, Njëra janë bendet e Brixit dhe njëra janë bendet e NATO-s, me në kryeshtë edhe bashkuarat Amerikës dhe Evropa, bashkimi Evropian. Mirë po, në rajonin tonë ka një shtetë i cili është simpatizant dhe nuk ka treguar shajnë dhe vullnet për dënuar luftën në Ukrajinë, si qërë Sërbia. Dhe ka një konflikt për të mos u lejuar Kosova të pranohet në strukturat e bashkimit Evropian dhe strukturat e tjera si në KB nga anë Sërbis dhe ministrat e Sërbis kanë deklaruar dhe kohët e fundit që ne vetëm në përmjet luftës po në mundën dojë Kosova në këto struktura. Pra mund të ketë një agravim dhe një e, e, luftë mes Shqiptarve dhe Serbëve, një luftë të rejtë të nëzetë, dhe për të treguar mbështetjen që kanë ndaj shqiptarëve, pra shqiptarët janë të avantazhuar si, si në këtë moment në të këtë konflikt. Mund të ketë një luftë midis shqiptarëve dhe serbëve në rajon. Po pa tjetër, edhe madje luftën unë mendoj që këta e kërkojnë vet, sepse Servet. edhe perëndimi, sepse ka një marrëveshje të fshet, klauzola të fsheta në vitin 99 kur Po uh, të shlirua Kosova. Nga... u të shlirua Kosova me lejnë që i dha Rusia, është marveshja Talbot që ku ka disa klauzola që në fillim do ndajshë si ishte njësia, si që ishte njësit federative Republika Serbe Ande dhe Krajnë Autonome këte, e Kosovës dhe më pas do të regulojshin këto shkëmbime territoriale ku shqiptarët do mërnin pjesën e Luginës me dy qytete, jo me tre, si ka Lugina tre qytete kryesore, dhe këta do mërnin ato katër komunat Në diskutim pasa ishin disa variante për qytetin e Mitrovicës së Veriut, nëse do të kalon të ande uh, apo jo, dhe disa gjerat tjera si liqeni ujmanit kush do të, të qeveriste, uh, ka i marveshje të fshet për ta qeverisur Anglia, Britania. Nuk në gjajnë pak si skenar fantasmogorik këto skenarët tuaj? Po, Këshu... Shumë mund të duken, në koha do t'i vërtetoj, dhe në vitin 2033 këtë po do mbyllë. Nëse, nëse Shqipëria në një luft, do të thotë që është përfshirë NATO në atë luft. Po, pëse fantasmagorike duke ty fakti që Rama u investua shumë për këti gje bashkë me Thacin, për ta realizuar të gje dhe popit nuk i lanë asë në Sërbia asë këte, sepse të dy palet janë nacionalistit ekstrem që si lejojnë. Se thonë, ne kemi dhe në mole kuqe kufirin, dhe ata thonë, ne kemi dhe në kukës kufirin. Edhe nuk i lejuan që të bëni shkëmbime teritoriale, sepse të dy palet mendojnë që ata në kanë marrë në kurshumlinë dhe vranjën dhe ato zonat e shqiptarëve me 1878, dhe ata thonë në kanë marrë neve rashën dhe zetën, që është zona në kufimes Kosovës dhe Sanjakut.